Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 10 në televizionin e Kosovës. Në 24 orët e fundit është shënuar numri më i madh i të vdekurve që prej fillimit të pandemisë. 19 persona kanë humbur betejën me COVID-19 e 711 raste të reja janë shënuar në 24 orët e fundit. Sërish me numrin më të madh të prekurve prin Prishtina, e cila edhe ashtu është në zonë të kuqe. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike vazhdon me apelin për kujdes ndaj virusit dekjeprurës COVID-19. Instituti ka apeluar të të gjithë qytetarët që të mbajnë maska dhe të mbrojnë të afërmit e tyre. Ministri i Shëndetësisë Arment Zema i ka vizituar klinikat e ÇKUK-s për të parë gjendjen sa u përket hapësirave dhe situatës me barna për trajtim të pacientëve me COVID-19. Sipas tij, personeli shëndetësor në çdo klinik dhe spital, pavarësisht lodhjes dhe ngarkesave, është në krye të detyrës. Ai ka bërë të ditur se klinikat dhe spitalet janë të mbushura, andaj kërkojnë kujdes të shtuar duke hedhur kritika për qytetarët se nuk po i respektojnë sa duhet masat. Rreth një muaji më parë, Ministria Shëndetësisë formoi një grup punues që ka për qëllim hartimin e protokollit për përdorimin e plazmës kovaleshente për pacientët me koronavirusin e ri. Sipas ministrit të Shëndetësisë Arment Zemaj, ky grup po punon intensivisht në mënyrë që sa më shpejt të fillojë trajtimi i pacientëve sipas kësaj metode. Grupi punues ka raportuar që është në fazën e punës intensive me seriozitet. Ka pasur vizita edhe në rajon me profesionistët e fushës, duke respektuar edhe udhëtrafyqësit klinik, po edhe protokollet kombëtar për hartimin dhe adoptimin, qoftë edhe miratimin e përdorimit e plazmës, e cila po shihet që dhe po besohet që mund të ndihmoj në pacientet të cilet trajtohen si COVID pozitiv, sidomos ata që janë të hospitalizuar dhe kanë nevojë për këtë trajtim. Po shpresojmë që shumë shpejt udhëtrafyqësi do të miratohet, ta shohim edhe në bazë të praktikave profesionale, duke pasë gjithmonë për bazë parametrat edhe aspektin shkencorë që fare ka Republika e Kosovës, edhe transfuzioni gjakut edhe klinika infektive, dhe po mendojmë që me këtë dinamik, po shpesojmë që është nevojshme edhe miratimi i ti. Përdorimi do të varet nga klinicistët dhe nga profesionistët të shëndetësorë. Oda ekonomike e Kosovës dhe ajo amerikane në Kosovë janë shprehur kundër një mbyllje totale të vendit. Drejtues të këtyre dy odave konsiderojnë se një veprim i tillë eventual do të ishte e rrezikshme për humbjen e vendeve të punës dhe falimentimin e bizneseve. Sipas drejtuesve të odave, diaspora mund të ketë një rol të rëndësishëm në fazën e rimëkëmbjes ekonomike. Diaspora ka pasë rol në çdo proces të rëndësishëm të vendit, jo vetëm kuptim të krahjes morale, po ka qenë shumë rëndësishme edhe në kuptim të përkrahjes financiare, të proceseve të rëndësishme, po edhe drejt për drejt duke ndihmu mirëqenjen e familjeve të veta këtu, duke qenë një barës i rëndësishëm i zhvillimit ekonomik të vendit. Nuk muj me spekulu me shifra, nuk i shal shumë shifra, po aja që e dim që është në zyrtar edhe nga të këja që dikun është mbi 1 miliard euro deri tani ajo diferenca e qarkullimit nëse krahasohet me periudhën e njëjtë vitit të kaluar. Nëse ka veprime ligjëre me këto mes veprime të caktuara, mos mbyllje e rrit, mund ta shmangim këtë. Nëse aplikojmë masa të reja kufizuese, qoftë për një javë apo edhe për dy javë apo edhe për ndonjë periudhë të caktuar kohore, një pjesë e madhe e ndërmarrjeve të cilat gjatë këtyre javëve dhe ose muajve të fundit kanë bërë më të mirën se të vazhdojnë operacionet dhe të ruajnë vendet e punës, ata përfundimisht do ta kenë, si them, do të vinë në atë pozitë kur do të vendosin se të mbyllin aktivitetet e tyre dhe rrjedhimisht edhe vendet e punës. Kështu që një lloj kolapsi gjithsesi që do të është ajo çfarë do të shohim në ditët në vijim nëse aplikohen masat kufizuese. E gjendja ekonomike në Kosovë si shkak i pandemisë ka bërë që Institutit të Mjekësisë Ligjore të Kosovës të zvoglohet buxheti. Drejtori i këtij instituti, Arsim Gërxhaliu, tha se planifikojnë të kërkojnë ndihmë nga zyra e kryeministrit. Buxheti na është zogëluar për shkak të gjendjes ekonomike në shtet. Dhe pandemisë do thot, thjesht nuk e di se si do t'ja dalim, e aq më tepër në qoftë se marrim parasysh vlugun e punëve, nuk e di se si do t'ja dalim, edhe pse do thot pas kësaj duhet kërkuar do thot për një ndihmë
ndoshta edhe nga zyra kryeministit, sepse disa gjana kanë erë leqen planifikuar dhe thotë për një periud kohore, po edhe kjo ndalese bugjetit. Spore du të shikojmë, a do të kemë mundësi të shkojmë dhe thotë ekipi jënë dhe thotë me vazhdu punën në Serbi. E lërëm o dhe thotë gjërat të cilat veç duhet me i para po, mos folim për roba, veç mbathje e punë të terenit. Edhe pse ekspertët mjeku ligjor shkojnë me roba të tyre personale. 24 vetë vrasje janë shënuar në Kosovë nga janari e deri në tetor të këtij viti, derisa 83 persona kanë tentuar të vetvriten. Policia ka bërë të ditur se vitin e kaluar 122 persona kishin provuar të vetvriteshin, ndërsa 25 kishin bërë vetvrasje. Neuropsikiatri Sami Regjepi ka paralajmëruar rritjet numrit të vetvrasjeve edhe si shkak i pandemisë. Një dalim i madh i numrit të vetvrasjeve vitin e kaluar edhe si vjetë që me thonë se është pasoj e Covidit. Mirë po jemë në një fasë të stresit akut. Në fakt jemë kemë bëjmë një stres kumulativi cili ka fillu prej janarit, po posa qërsh prej marsit deri tashtë. Edhe i tërë organizmi është imobilizuar për me bo një luft për eksistencë biologjike. Për shkak se është marsi kërcnimi drejt për drejt për jetë. Ashtu që në atë mobilizim edhe funksionimi jonë emocional është më i mirë. Mirë po, çka pas pandemisë? Kur të fillon me u qetësu pandemia, ne do t'i shohim problemet cëllat pandemia na i ka shkaktu në aspektin e shëndetit mendor. Edhe duhet thjesht të përgatitemi për një val mjaftë madhe të problemeve të personave me probleme saj përket shëndetit mendor. Drejtori i trafikut urban, Ylzim Regjepaj, ka thënë se masat anti-Covid po respektohen maksimalisht. Ai ka njoftuar se autobuset e trafikut urban po punojnë me orar të reduktuar çdo ditë nga ora 6 deri në orën 19. Ne jemi adaptuar që t'i përcjellim dhe t'i zbatojmë vendimet e institucioneve përgjegjëse për mosat anti-Covid. Dhe me të marrë njoftimin i përshtatimi me njëherë edhe linjat dhe orarin e qarkullimit. Tani për tani jemi duke operuar deri në orën 19, aq sa është e lejuar liria levizjes. Deri me tash kanë qenë 20 punëtor të infektuar dhe këtu duhet të theksoj se kemi qenë me fat. Sigurisht ka ndiku edhe për kujdesi ynë të i madh për të zbatuar mosat anti-Covid dhe kjo e ka parandalu një përhapje të shpejt të infekcionit. PTK ka kritikuar qeverisjen Hoti për menaxhim të dobët të sistemit arsimor gjatë pandemisë. Deputeti i kësaj partie, Sejdi Hoxha, hodhi akuza edhe për ndërhyrje politike në arsimin e lartë. Sipas tij, qeveria aktuale njësoj si ajo e Kurtit, po dështon në ofrimin e mësimit online. PDK ka njoftuar se nga java e ardhshme do të ftojnë në përgjithësi Ministrin e Arsimit dhe Shkencës për të gjitha veprimet gjatë mandatit të tij. Vazhdojmë tutje duke ndruar informacion, Ministria Jashtme e Kosovës u ka refuzuar kërkesën për vizitë në Kosovë 4 zyrtarëve të lartë sërbë. Kërkesën e presidentit sërb Vučić dhe 3 zyrtarëve të tjerë për të vizituar Kosovën, Ministria e Jashtme e ka quajtur më shumë ofendim se sa provokim. Përmes një deklarate për media, kryediplomatja kosovare Meliza Haradinaj-Stubla ka thënë se kërkesa e tyre për të vizituar Kosovën në kohën kur e njëjta po përballet me rihapjen e plagës e dhimbjes së madhe për personat e pagjetur e të masakruar është ofendim. Tutje në reagim thuhet se secila kërkesë e Serbisë në këso rrethanash do të ketë përgjigjen e njëjtë. Ndërisa zyrtarët sërb kanë hale të vizitojnë Kosovën, asnjëherë nuk e kanë pasur shqetësimin kërkim faljen për krimet që Serbia i bërin Kosovë. Shremet se diu që 22 vjet po pret drejtësi për 4 djemë të vrarë nga regjimi sërb. Ndërisa thot se janë shterur lotët mbetët me shpresën se një dit drejtësia do triumfoj. Ndryshe fshati Qirez, prej nga vjen edhe se diu, në akt akuzën e specialës u quajt sulm e jo masakër. Pak dit, para se të bëhëshin 22 vjetë nga vrasja e djemëve të saj, ndroj jetë nëna Adibe. Ajo i pa me sy,
forcat serbe duke ia vrar djemt. E tani, babai i Beqir, Nazmi Bedri e Bekim Sejdiut, Sheremet Sejdiu, refern për zhgënimin e drejtësi, përderisa thot se çdo nat lutet që kriminalet serb që ia vran djemt të marrin dënimin e merituar. Sheremet Sejdiu thot se forcave serbe nuk ju duk pak vrasja e katër meshkujve të familjes Sejdiu, por edhe i rrahen gratë dhe fëmijët. Kujem jord, e po se e kësim pe meje, kom vetë një onë kalëzë, ta sëmë me kalëzë, kalëzë në dishë zëtën, ha, këta, në kanë bu kërsh, du njerë të seferi atje, të shë du të unë, ta, e kom thonë besjen e mora ngrëk e bekimin, në atin e mora dhe kom mora dhe bekimin, e më shkujmë ra, a e të kom bo gabim, pëse më si mora nazmin dhe nazmin, e më shkujmë ra, të shumë mora dhe bedin 4 herë, natën mora të katë, i kom mora ngrëk, më stjes kërkujna bërsh. Sheremeti thot se arrestimin e krerve të UÇK-s nga specialja e ka parë me zhgënjim dhe i lënduar. Si pas ti, kjo është padrejtësisërisht ndaj 4 djemve të ti dhe gjithë të vrarve të masakruarve dhe viktimave të dhunimit serb. Shodha zëti në mën, shodha zëti është me drejtësin, e qëtë zëti në dritë, se valohe dash hashimin, dash kadrin, dash shërëmetin, një për tonë dhimje, por zëti shodha në mën e kështenë. Po mi dënu që të qërdo në bonë në shpitem kërsh. Qaj brevlasi unë e gjosë që këmë bëhë pa e ordë ka. Për që ka së për dënu në ta qërën në qëtën e pramollin, në qëtën pe këtu në qënë shpëni. Sheremeti thot se do të vdes me lëndimin dhe zhgënimin që kriminellet serb nuk u dënuan e shlirimtaret për 22 vite, po balafaqohen me padrejtësi. Kosova është i vetmi vend në Ballkanin Perëndimor që ende nuk ekziston të drejtën e lirisë së lëvizjes në zonën Schengen, ndonse vetë mekanizmat evropian e kanë konfirmuar se Kosova i ka plotësuar kriteret për liberalizim. Sidoqoftë, liberalizimi i vizave për qytetarët e Kosovës me gjas nuk do të ndodhë edhe këtë vit. Liberalizimi vizave për qytetarët e Kosovës nuk do të ndodhë as këtë vit. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, thot se liberalizimi mund të vihet në rënd të ditës në takimet e mbeturat e kryesuara nga Gjermania, por liberalizimi formal i vizave mund të vijë vetëm në presidencat e më vonshme të këshillit. Në Parlamentin Evropian e kemi ngritur këtë çështje në të gjitha rastet e mundshme. Gjithashtu edhe presidenca gjermane ka bërë presion për liberalizimin e vizave për Kosovën. Kjo është diskutuar edhe në nivellet më të larta. Pavarësisht kësaj, Partia në Pushtet Lidhja Demokratike e Kosovës nuk e sheh ende si mundësi të humbur liberalizimin e vizave gjatë presidencës gjermane. Jo, nuk besoj se shansi humbur ende të paktën, nuk do ta klasifikoj as si tillë. Unë besoj që ju e dini se Gjermania ka qenë një përkrase e parishtur e Kosovës në procesin e integrimeve evropiane edhe në procesin e liberalizimit vizave. Një gjë të tillë, deputetja lëvizjes vetëvendosje Fitore Pacolli Dalipi e ka parë si të prekshme, pasi siç thot ajo, qeveria Hoti nuk e ka luftuar korrupsionin. Tani, çfarë mund të bëjë presidenca gjermane nëse disa shtete nuk janë të bindura që ne kemi luftu korrupsionin dhe krimin e organizuar, nuk mund të bëjë asgjë. Por antari Komisionit për punë të jashtme nga radhe të PDK-s Enver Hoxhaj thotë se nëse BE-ja nuk lëviz deri në fund të vitit për liberalizim të vizave, kredibiliteti i saj në raport me Kosovën do të jetë në pyetje. Nuk mund na të besojmë BE-s në dialogun Kosovë-Serbi, që ja do të abin Rusin, që ja do të abin Serbin, që ja do të abin Greqin, e Spanjën, e Slovakin, e Qipron, e Romanin, për të njëfë Kosovën, nëse ne zotim të saj kontraktual, ligjuar në raport me Kosovën, ku i kemë përmbush kriteret, nuk e përmbush vetë. Gjermania në muajin korrik ka marrë udhëheqjen e Këshillit të Evropës dhe do të jetë në krye deri në fund të vitit. Të nderuar teleshikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Do të shihemi sërish me informacionet më të reja këtu në RTK në edicionet e ardhshme. Mirupafshim.